Pas 2 viteve mungesë, ka rifilluar ekspedita arkeologjike shqiptaro-franceze në forumin Bizantin të Durrësit. Situata e krijuar nga masat kufizuese anti-Covid u bë pengesë për vijimsinë e këtij bashkëpunimi shqiptaro-francez që daton që në 2019-ën. Aktualisht, gërmimet po kryhen në forumin Bizantin në lagjen numër 11 të qytetit, me qëllimin për të zbuluar më shumë mbi topografinë e Durrësit antik, veçanërisht mbi urbanizimin e qytetit. Forumi Bizantin është një monument që i përket trashëgimisë kulturore dhe daton në shekujt 5-6. Ekspedita e fundit arkeologjike e ekipit shqiptaro-francez i përket verës së vitit 2019, gjatë së cilës u zbuluan fragmente muresh dhe kanalizimesh të një periudhe më të hershme, asaj romake. Kozgjatja punimeve është parashikuar rreth 30 ditë. Në fillim të muajit korrik do të bëhen me dije dhe përfundimet mbi zbulimet arkeologjike që mund të dalin në dritë si rezultati këtyre gërmimeve.